Luis, Ah. už nie je o tom pustiť to, čo ti je teta. Okay. Te stazioni par, hupini za dvet. Te stazioni dut, trita pes. Hupin te i treti, pes un diet. Te ki katerti, zbesi një ste pes. Sa vje që shoferi? Luis, është një autobusi të qytetit. Okay. Te stacioni par, hypi 20 vet. Te stacioni dyt, 35. Hypin te i treti, 15. Te ki katerti, zbesi 25. Okay. Sa vje që shoferi? Të shoferi?